Përshëndetje shikues nderuar, po takohemi së bashku në një termin jo të zakonshëm për emisionin qendror sportiv 2-1. Megjithatë, në minutat në vijim do të bëjmë rekapitulimin e ngjarjeve kryesore sportive të javës që po e lëm pas. Do të fillojmë me handballin, nga se gjatë javës që po e përmbyllim në federatat ndërkombëtare u marrë edhe një vendim i rëndësishëm për sportin përkatësisht handballin kosovar, pasi Federatës së Sportit Universitar të Kosovës ju besua e drejta për të organizuar kampionatin botëror për universitete në vitin 2022 në handball, dhe organizimi nga Federata e Sporteve Universitare do të vijë në bashkëpunim me Federatën e Handballit të Kosovës, do të jetë jo vetëm mbështetëse, por do të jetë edhe federata që do të marrë përsi për organizimin në pjesën teknike. Sido që të jetë jo vetëm për këtë arsye, por edhe për shumë arsye të tjera, handballi ka qenë aktual gjatë javës që po e përmbyllim, prandaj ne sonte me sekretarin general të Federatës së Handballit të Kosovës, zotin Izet Gjinovci, do të zhvillojmë një bisedë për të kuptuar detaje dhe rreth aktualiteteve të tjera në handballin tonë. Për te handballit në futboll u zhvilluan ndeshjet e kupës pas përfundimit të pjesës vjeshtore të garave në Super League, tashmë u përmbyll edhe zyrtarisht edicioni vjeshtor në futbollin ton, nga se sot u zhvilluan ndeshjet e 1/8 së kupës sot dhe dje në fakt, dhe u arritën rezultatet e pritura kësaj që skuadrat e Super Ligës vazhdojnë tutje për në çerek finale, ku do të nisin pjesën pranverore të garave pikërisht në ndeshjet çerek finale të kupës në vitin 2020. Në basketboll u zhvillua xhiroja e rregullt, u arritën kryesisht rezultatet e pritura, pasi në mesjavë pati derbi dhe ndeshje mjaft interesante. Interesante është edhe futbolli ndërkombëtar, që përmbylli edhe një javë me rezultate disa prej cilave ishin vërtet befasuese, siç mund të konsiderohet fitoria e Manchester United në derbin ndaj Manchester City në Premier Ligën e futbollit anglez. Për gjitha këto do të jemi së bashku në minutat në vijim, por fillimisht një shkputje e shkurtër publicitare. Në pjesën e parë të emisionit do të flasim për handball, do të shohim fillimisht rezultatet e këtij vikendi në Superligën e meshkujve, për të vazhduar më pas edhe me bisedën në studio me sekretarin general të Federatës së Handballit të Kosovës, zotin Izet Gjinovci. Pra, Llapi Vushtrria 38-41, Drenica Prishtina 30-59, Prizreni Besa Famgas 17-40, Vllaznimi Kastrioti 42-36 dhe Drita Trepça 38-54. Këto janë rezultatet në Superligën e meshkujve. Në tabelë vazhdon të kryesoj skuadra e Besës, që për 13 xhiro ka arritur 13 fitore, ka 26 pikë, pason Prishtina që është e dyta me 24, Trepça ka 18 pikë, Kastrioti 16, Vushtrria 13, Vllaznimi 12, Drenica 8 pikë, Prizreni 7, Llapi 6 pikë dhe Drita që është në vendin e fundit mbetet pa pikë pas 13 ndeshjeve të zhvilluara deri më tani. Ashtu si që paralajmëruam, kthehemi në studio me ne zot Izet Gjinovci. Përshëndetje zot Gjinovci, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Përderisa tek femrat tashmë ka përfunduar pjesa vjeshtore e garave, meshkujt po vazhdojnë të jenë aktiv, kanë zhvilluar në këtë fundjavë ndeshjet e xhiros së 13. Cili është ky edicion në Superligën e handballit, qoftë tek meshkujt, qoftë tek femrat? Si po zhvillohen garat në handballin tonë? Po, krahasuar me vështirësitë që i patëm fillim të edicionit garave, sidomos konkurrencën e meshkujve, po me disa klube që nuk ishin të sigurta nëse do të marrin pjesë. Nuk ishin të organizuar ashtu mirë fillt, prapse klubet i arritën të organizohen në bashkëpunim me qytetet e tyre, por edhe federatën ndihmën, dhe mund të them lirisht se për shembull tani kemi një trep shumë të konsoliduar, të organizuar mjaft mirë, që s'ka qenë që një kohë, por edhe klubi handballit të Drenica. Mirë, po është duke qaluar ende Drita e Gjilanit, një bastion i handballit dikur, i cili vërtet ka nevojë për një ndihmë më të madhe nga dashamirët e handballit në qytet, por edhe strukturat udhëheqëse të komunës. Prandaj unë shpresoj që në pranverë, nga se sot u zhvillu xhiroja e parafundit, në pranverë kjo skuadër do të konsolidohet, kur e kemi edhe ndamin e tabelës, do të kemi Superligën A dhe B, 6 skuadrat e para do të bëjnë gara në Superligën A, kurse në B. Prandaj thëmë do të jetë një garë interesante, kurse Besa Familja ishte pa konkurrencë, duke përcjell Prishtina, e cila edhe pse me një fond më të bardhë për të lojtarëve, unë shpresoj që në pranverë do të jetë një rival i denjë i Besës për titullin e kampionit, me çka do të jetë shumë interesante. Në konkurrencën e femrave kemi pas një garë shumë interesante, nga se debutuesi në ligë Ferizaj boni senzacion qysh në fillim të kampionatit duke mundur kampionin aktual Istokun, dhe pastaj duke bërë edhe një befasi, po për të keq duke humbur në ndeshjen e fundit nga Prishtina, e cila vërtet një skuadër mjaft homogjene, me vasha të reja dhe thuajse të gjitha vendore, dhe pritet që në pranverë
përveç këtyne 3 skuadrave, do të thotë edhe ushtria tjetë në garë për kup dhe kampionat, do të thotë titullin e kampionit, për çka e bën këtë edicion gara mjaft interesant. Në përgjithësi, a ka progres në ligën tonë, përkundër vështirësive që the për organizimin e disa klubeve, a ka përparim në aspektin e zhvillimit të lojës, a ka përparim në aspektin taktik, a ka përparim në aspektin teknik, në ritëm të lojës, qoftë tek femrat, qoftë tek meshkujt? Për këtë është vështirë ende të them ashtu të japet një analizë, nga se ende se kemi bërë analizën këshilli profesional dhe djerës profesional që duhet ta bëjnë këtë, shoqatat e trenerëve. Por krahasuar thëmë me vitin e kaluar këtë edicion gara dikur 20 lojtarë, 20 handbollistë dhe dikur 10 handbollistë e kanë lëshuar Kosovë, do të thotë klubet e kosovare. Sa do kujdo nga fondi i lojtarëve është më i varfër kampionati. Mirë po shpresojmë që me lojtarë të ri që janë kyçën në disa klube, sidomos për shembull klubi handbollistik Vllaznimi nga Gjakova, ka një gjenerat shumë mirë me një moshë mesatare, dikun 18 vjeçare, 17 vjeçare, do thotë shumë të ri kanë bërë sensacion duke mundur edhe Kastriotin edhe disa skuadra të forta. Prandaj presim që zakonisht në pranverë skuadrat të mobilizohen shumë a shumë, por edhe të konsolidohen me lojtarë të ndryshëm që të marrin nga skuadrat në Kosovë, por më shumë jashtë, nga se tregu është i varfër brenda Kosovës, dhe unë shpresoj që për vitin e ardhshëm do të kem një cilësi më të madhe krahasuar me këtë edicion garave. Ko më parë me kombëtarën e femrave ishit së bashku në Antalya në Turqi, ku mori pjesë në kombëtarja e femrave mori pjesë në turneën ndërkombëtar, ku selektori pati rast që disa handbolliste të reja, pati zhvillime të reja rreth kombëtarës, u zhvilluan ndeshje miqësore që sigurisht i shërben shtabit teknik për të përgatitur sa më mirë ekipin për ndeshjet e radhës kualifikuese. Cila ishte ajo pjesëmarrje, si u vlerësua nga shtabi i trajnerëve, si vlerësohet nga Federata e Handbollit dhe çfarë i dha kombëtarës femrës pjesëmarrja në turneën Antalya? Po fal bashkëpunimit ndërsjellë që kemi me Federatën e Handbollit të Turqisë, ne ishim pjesëmarrës në një turne kështu të them përgatitor të kombëtarëve, ku përveç neve morën pjesë edhe kombëtarët e Turqisë A dhe B, pastaj Maqedonia dhe Italia. Selektori Agron Shabani bëri çmos që t'i fton në këtë turne shumë vajza, dikun 23-4 mirë, po fatkeqësisht disa për tyre 6-7 që ishin edhe afër formacionit parë, nuk patën mundësi të përgjigjen, mirë po fatmirësisht u përgjigjen disa vajzat e tjera nga diaspora, siç ishin motrat Hajdari, të cilat vërtet shkëlqyen në këtë turne, ishin shumë të mira, dhe krahas kapitenes Leonora Demaj, po dhe të tjera Mirela Gjikokaj, portieres Kelmendi, dhe të ardhur së pashtu nga Slovenia, e cila ende nuk e ka statusin e rregulluar për kombëtaren ton Mirjeta Bytyqi nga Slovenia, është bërë një formacion shumë i mirë dhe unë shpresoj që në ndeshjet kualifikuese që do t'i kemi Bielorusin në mars, mund të befasojmë ta mundëm Bielorusin Prishtinë, nga se është bërë një konkurrencë e madhe dhe me inkuadrimin e këtyre 2-3 përforcimeve vetëm është bërë formacioni, është bërë një ekip shumë i mirë dhe mund të them lirisht nga sportet kolektive ndoshta do të jemi sporti numër 1 sa i përket sportit femëror, nga se kjo skuadër jone dikun numër antani dikun 10 handbolliste nga shtetet skandinave që jep një sharm të lojës, jep një cilësi më të madhe dhe pse jo në kualifikime të ardhshme për Evropianin mund të llogarisim që të jemi edhe pjesë e Evropianit. Ndërkohë, tek meshkujt, ndeshjet e radhës kualifikuese zhvillohen janar, kur do të fillojnë përgatitjet, si po shkon procesi përgatitor për vetë ndeshjet që do të zhvillohen janar? Po dihet se kombëtarja A tani ka ndeshjet kualifikuese për kampionatin botëror dhe fati ndeshjit që të jemi në grup me Italinë, Rumaninë dhe me Gjergjinë. Me Italinë dhe me Rumaninë është luajtur edhe më herët, dim përapërsisht ku qëndrojmë. Po e dim ku qëndrojmë, mirë po duhet thënë sidomos Rumania ka një skuadër më të fuqishme, edhe pse italianët janë shumë mirë ata, edhe do të jenë vendas që terreni vendas ka ndikim shpesh në këto turne. Po mirë po duke ditur edhe formacionin tonë që i kemi tani, më Tajip Ramadani, seleksionuesi i ynë, ka bo një përgjedhje të mirë, ka bo një vetbesim të lojtarët,
do të thotë edhe lojtarët kanë fituar një përvojë tani më ndërkombëtare dhe më nuk kemi kafshate lehtë për asnjë skuadër, që ka treguar edhe në ndeshjet kualifikuese gjatë vitit kur e mundëm Izraelin për Evropian, kur e mundëm Izraelin, kurse Polonia na shpëtoi në sekondën e fundit që ndodh kjo edhe në sport. Por thëmë, Polonia një barazim kur dihet që Polonia është e katërta në lojrat olimpike, ishte edhe nën kampione botërore, do të thotë kemi një ngritje të kombëtare, si që kemi edhe të kombëtarja e Varshave, prandaj ne presim që në Itali, para se të shkojmë në Itali, të zhvillojmë 2 ndeshje përgatitore miqësore këtu në Prishtinë, me kombëtaren e Kuvajtit, me datën 5 dhe 6 do të jemi një koqirë këtu në Prishtinë. Kurse përgatitet, si mas seleksionusit Ramadani fillojnë dikun me 25 dhjetor, që të ndërprejet për 31 edhe një, kurse me 2 pra fillohet me pjesën e dytë, kur zhvillohet e kjo turne, kurse me datën 9 veçultohet në Benevento afër Napolit në Itali, kur zhvillohet e turneu, ku shpresojmë dhe besojmë në këta djelmosha që do të kualifikohen për play-offin që zhvillohet pastaj në muajin qershor. Do thotë, kur dikur garën vetëm për të shënuar një fitore apo mos të humbim me një gol deri, tani janë ngritur do thotë ambicet tona, nga se edhe kemi skuadër të mirë, jemi në përforcime të ndryshme. Pikërisht të dishat ndërlidhëm të femrat përmendë ardhje të reja tek meshkujt, a mund të pritet që këto ndeshje të kemi emra të rinj në listën e selektorit Ramadanit? Pritën një është i sigurt që do të jetë në listën e portierave, do të thotë një portier i ri, Famjeri Kurtimis 28 vjeçar, nga Liga e Kroacisë, Liri Danzena, një portier me përvojë, dhe i cili do t'i bashkangjitet kombëtarës, sikurse ndodhë që ndoshta dhe i riu nga Skandinavia, nga Suedia, Leonard Gegaj, një 19 vjeçar i cili premton shumë në pozitën e qendrës, do thotë përveç atyre të tjerëve që është konkurrencë mjaft e fortë, por kemi edhe disa vështirësi disa lojtarëve të cilët luajnë në ligën gjermane, nga se nuk janë lojtarë profesionistë dhe kanë obligime dhe venit punës, dhe këto duhet në ditën e vijim të zgjidhim që të jemi komplet dhe me shpresë që tani vërtet të kalojmë këtë rundë dhe të jemi në play-offin e madhë. Mirë, të kalojmë tani të një temë tjetër që e përmendëm edhe në hyrjet e emisionit, organizimin e kampionatit botror për universitete. Në fakt, organizimi është fituar nga Federata e Sportit Universitar, mirë po do të bashkënditen me ju për të organizuar. Konkretisht për çfarë ngjarje bëhet fjalë, duke pas parasysh se do të zhvillohet për herë të parë dhe edicioni i parë është besuar Kosovës. Po, dihet se do të organizohet kjo garë universitata për handball, do të thotë në nivel universitetesh botërore, dhe Federata Universitare e Kosovës, në krye me presidentin e tyre Musa Selimi, kanë aplikuar para një kohë, ku edhe ne kemi dhënë letër mbështetjen tonë, që jemi pjesë e këtij organizimi, do të jemi bashkërisht në një mënyrë, nga se me siguri atyre ju takon puna kryesore, mirë po nga ana tjetër profesionale dhe aspekti i lojtarëve dhe lojtarëve, nga se kjo garë do të zhvillohet edhe për studente edhe për student, do të thotë në të dy konkurrencat do të jenë, do të thotë prodhim nga Federata e Handbollit të gjithë këta student handbollistë dhe handbolliste. Prandaj na pret një punë e vështirë, mirë po fati është që kjo do të zhvillohet në korrekt vitit 2022 dhe bashkarisht do të thotë gjitha strukturat sportive të Kosovës dhe Ministria e Sportit, por edhe Ministria e Arsimit do të bashkëpunojmë që në mënyrë vërtet kjo ngjarje e madhe sportive të kalohet si mas mirëti edhe për ka organizimi, por edhe për ka rezultatet. Federata e handbollit gjithmonë ka qenë, thëmë ashtu, shtytse ngjarje të mëdha, nga se duke filluar nga viti 79 kur zhvillua kampionati i dytë botnor për juniore, kemi traditën kur atëherë janë zhvilluar, ku janë ndërtuar 7 palestrat e sotme para ngjarje të mëdha botërore, prapse para 5 viteve, në vitin, domethënë 15, para 4 viteve organizuar vendeve në zhvillim. Po në vende në zhvillim, do të thotë që ka qenë po ashtu në 16 shtete nga gjitha kontinentet e botërore, ka qenë një ngjarje e madhe që të kulmon pastaj në këtë vit të kemi edhe IHF trofi interkontinental, po ashtu nga gjitha kontinentet, kurse me këtë ngjarje vetëm por mbullaksohet, do të thotë një garë shumë e madhe dhe unë shpresoj se me
zhvillimi e infrastrukturës në Kosovë, ndërtimit palestrës që pritet të rinovohet kjo në pallati në Prishtinë, ku do t'i kem 6-7.000 shikus, ne në një tarë me shumë të afërm do t'jemi konkurus për një kampionat evropian, do të jemi bashkë organizator me një shtet fqi, pse jo, do të sepse gjitha parametrat i plotësojmë, edhe tani kemi edhe dije dhe kemi organizim dhe i kemi të gjitha. Atëherë suksesin këtë mision të uajnë, Zoti Gjinosi. Faleminderit që ishit pjesë e misionit tonë. Gjitha këto përcjellet që i bëni për sportin e handbollit, sepse pa raportet e juaj edhe pa përcjelljen e ngjarjeve, kudo që qofshin ato, sporti nuk mund të ecë para. Faleminderit shumë me shumë kënaqësi. Në vijim do të ndjekim kronikën nga përballja e zhvilluar në Drenas ndërmjet Drenicës dhe Prishtinës. Hajde të kallëzoj atje këtë. Prishtina ka vazhduar ritmin e fitoreve në Superligën e handbollit të meshkujve duke e demoluar Drenicën në takimin e zhvilluar se mysafire. Në fakt, përballja e zhvilluar në Drenas ndërmjet Drenicës dhe Prishtinës dha përshtypjen e një ndeshje e basketbollit më shumë se sa të handbollit për ka numri i shënimeve. Vetëm në pjesën e parë skuadrat realizuan 49 gola, 17 herë shënuan vendasit, kurse 32 herë mysafirët, duke dëshmuar kështu dominimin e egër të Prishtinës dhe efikasitetin jashtëzakonisht të lartë të kësaj skuadre në fazën ofanzive. Me 15 gola avantazh pas pjesës së parë, Prishtina e siguroi fitoren. Megjithatë, në pjesën e dytë vazhdoi të luante po ashtu mirë, duke e thelluar dukshëm avantazhin e vet. Në 30 minutat e dytë, skuadrat shënuan numër pak më të vogël golash. Drenica realizoi 13 herë, kurse Prishtina 27 herë, për të dhënë kësaj rezultatin përfundimtar të takimit. Drenica 30, Prishtina 59. Jemi kthyer sërish në studio, kësaj radhe do të flasim për futboll. Me ne sonte është analisti ynë i zakonshëm Besnik Kollari. Përshëndetje Besnik. Përshëndetje Bajram. Me ne sonte është edhe ish selektori i Kosovës Albert Bunjaku, me cilin do të flasim rreth aktualiteteve të angazhimit të tij tashmë në klubin e Feronikerit për të kuptuar më shumë detaje nga ky klub. Përshëndetje zoti Bunjaku, mirë se erdhët. Mirë se gjej. Besnik, po fillojmë me ju për mbyll në tërësi edicioni vjeshtor i garave, qoftë në Superligë, qoftë në garat e kupës, cili ishte niveli, çfarë dha futbolli i Kosovës, liga por edhe garat e kupës gjatë kësaj periudhe nga gushti deri në këtë fillim dhjetorit. Po Bajram, na paraprakisht para fillimit të kampionatit patëm diskutu rreth skuadrave. E dim që disa skuadra kanë bë prurje futbollistëve më të mirë ndoshta se gjatë viteve të kaluara që kemi pas. Mendoj që në bazë asaj, në bazë strukturës të cilën e kanë mbajt skuadra, do të thotë futbollistë që i kanë pas bazë prurjeve, bazë pozicioneve të cilat i kanë pru, edhe ne pastaj kemi cilësu si favorit për krejun e tabelës, edhe disa skuadra për mirë, po edhe disa skuadra i kemi cilësu të cilat mund të rrezikojnë për të largu nga Superliga e Kosovës. Mendoj që parafërsisht ja kemi qillu për shumë skuadra, sepse vetë këto 5 skuadrat, nesën këto patëm futë edhe lapin si njëri për skuadrave cili duhet të... Po normalisht i ka shfaqe, normalisht janë bashkë ambicie mirë, po unë kështu personalisht mendoj vetë pavarësisht deklaratave të klubeve ose edhe trajnerëve, në farë mënyrë kemi shumë vite në futbollin e Kosovës, edhe në bazë strukturës tash më herët futbollistët cilët i kanë mbajt kualitativ skuadrat, edhe në bazë prurjeve të cilat atëherë unë kështu e kam dhënë një mendim edhe një vlerësim, gjë që normalisht me ndodh vlerësimi i gabueshëm mirë, po parafërsisht e kam ditë që mund me ndodh ashtu, edhe mendoj që në përqindje më të madhe kemi qillu deri tash mirë, po çka është e rëndësishme që është bërë një konkurrencë më e mirë se viteve të kaluara. Edhe rivaliteti do të thotë është në vazhdimsi, është duke ekzistuar rivaliteti, kemi thonë që i ka me pas rivalitet, mirë po është edhe duke ekzistuar edhe në vazhdimsi do të jetë ky rivalitet i këtyne 5 skuadrave që janë afër. Mendoj sidomos to 4 që janë më afër, mirë po edhe Feronikeli është në minus 7 pikë duket pe vendit parë, edhe gjë që nuk është e arritshme, dhe këto skuadra tjera i kemi cilësuar. Titulli kampionit. Nuk është i paarritshëm. Nuk është i paarritshëm, normalisht mund të arrihet sepse 7 pikë nuk janë mëja. Nuk është i arritshëm. Falë, atëherë komentuam diçka tjetër pas kam thonë tjetër. Edhe këto skuadra të cilat janë rreziku
mendoj mirë, po tash, sidomos në gjerën e fundit, u futën funksion flamurtari, me një fitore Ferizoj, bilans më të mirë, ka pas dhe të i ka arktu 10 pikë gjësej pej 5 ndeshjeve, edhe mendoj që u futën funksion, mirë po edhe fitoria Ferizojt e vështrës, bën me qenë se është shumë vështirë mirë, po u aktualizu në farë mënyre do të thotë u futën në sistem për mbijetes. Ferizoj, mendoj Dugagjini është mjaft largë edhe faktikisht më të thëmë që edhe shumë vështirë që mund të pështoj nga liga, sepse dihet që 4 skuadra është vështirë të futen për funi edhe të mbjetësh. Kështu që liga në përgjësi mendoj që e kanë arsyetu skuadrat, do me thonë edhe lojtarët të cilët disa futbolist e kanë arsyetu epitetin edhe për shka kanë ardhur, do me thonë cilësia e tyre ka qenë në një nivel ku është rritë konkurenca, janë baras peshu mendoj që skuadrat nuk ka qenë ai dallimi sikur 2-3 vitet e fundit ku 2 skuadra kanë luftu deri në fund, e kemi një kampionat më interesant gjatë këtyre, do thotë të fundit kësaj periudhe, se vitet të fundit, edhe besoj edhe shpresoj që tash me siguri se skuadrat edhe trajnerët kanë po se ku, qka ju mungon normalisht para fatit kalimtare dhe në ato pozicione do të përforcone edhe normalisht që shpresoj që ky rivalitet të vazhdoj sepse janë afër aty edhe normalisht që e bën më interesant kampionatin edhe normalisht që kur ka ndeshje tilla, atëherë edhe niveli do të thotë mund të ngritet të futbollistë edhe normalisht se me konkurrencë të fortë atëherë mund të ngrisim edhe niveli. Albert, pas një kohë gjatë kur ke qenë rreth futbollit Kosovës, qoftë si selektor, qoftë më herët duke ndihmuar në forma të ndryshme, tashmë je angazhuar direkt në klubin e Feronikelit, por para se të flasim për klubin e Feronikelit, po më intereson një opinion i yt në përgjithësi për edicionin vjeshtor të garave në Superligën e Kosovës. Si e vlerëson pjesën kryesore të këtij edicioni ke qenë në fakt nga jashtë, por pastaj në xhirot e fundit e inkuadruar klubin e Feronikelit. A ka një përparim në futbollin ton, apo vret që kanë lëvizur diçka qoftë në organizim të klubeve, qoftë edhe direkt në cilësinë e lojës? Po sigurisht që ka Bajram, në fakt që Kosova do thotë ka drejt tashmë të merr pjesë nga Kupa Evropiane, është një motivim shtesë. Mirë po ka edhe një aspekt tjetër, ka aspektin ekonomik, i cili ka ndiku edhe në ardhjen e lojtarëve, domethënë me influencë nga liga të ndryshme, mirë po edhe trenerëve, që sigurisht që ka, edhe pse dëshira dhe vullneti jonë është që kjo zhvillim të shkojë sa më shpejt, mirë po në mendoj që Kosova do të kalojë disa faza, dhe këto faza gradualisht liga pas një kohë mendoj që do të ngritet cilësia. Apo shkon pak më ngadalë në këto faza, sa që realisht do duhet? Po, është të shku pak më ngadalë, mirë po kjo lidhet pak edhe me infrastrukturën, lidhet ndoshta edhe me mënyrën e lojës, pastaj është edhe një faktor tjetër, Liga e Kosovës është ndonë në 2 kampionate, kësha thonë. Kampionati vjeshtor të veçanta dhe kampionati pranveror për fatë mirë, pauza e gjatë e bënd vetën, edhe kjo ndoshta ka qenë një ndër pengesat kryesore të futbollit të Kosovës, mirë po për fat mirë koha e mirë ditëve të fundit, më thonë mungesë borës, aktivitetet janë vazhdu, edhe është për herë të parë sa unë e moj men që Liga e Kosovës ndoshta ka një mini pauzë, prapë se prapë është e gjatë, mirë për mini pauzë, dhe kjo ndoshta është një faktor që na do të mendojmë të ardhmen. Albert, e ke përvojën edhe nga puna në Suedi, tashmë e kthyer në Kosovë. Pse këtu është një lloj përshtypje që është ligë e vështirë për trajnerët që vinë nga jashtë, qoftë për të marrë maksimumin nga ekipet e tyre, qoftë edhe për disa lojtarë që kanë ardhur, që ndoshta për ka e kaluar atyre kanë qenë në nivele dukshëm më të larta se sa liga jonë, por këtu nuk kanë lënë gjurmë, nuk kanë lënë diçka që duhet veçuar, qoftë si trajner, qoftë për futbollistët. Pse është një vështirësi e tillë për të adaptuar Kosovën? Është një pyetje cilën faktikisht unë vetë më ka rënë sy dhe më herët unë nuk mendoj që është aspekti sportiv, nga se pavarësisht Liga e Kosovës, na thash më herët dëshira jonë është që të jetë në ligë sa më mirë po jemi vend në 53 në Evropë, edhe do të pranojmë një fakt, edhe pse realisht mendoj që Liga e Kosovës është në nivel pak më të lartë se që gjendet. Mirë po janë faktorë tjerë. Edhe pse klubet nga Gibraltari po eliminojnë klubet tona. Po, është diçka që është reale, edhe është normal nëse ndryshojmë diçka, atëherë do të ta kuptojmë realitetin, edhe du të marrëm punën më seriozisht.
Nuk mendoj që është vetëm aspekti sportiv, ma shumë mendoj që ka faktor tjerë. Faktori edhe infrastrukturës, faktori i kulturës sportive, cilën na e kemë, dallon, edhe për regionit dallon. Çfarë aspekti? Po është më e vrasht, kërkesat e klubeve janë shumë më të ashpërta. Ma të ashpërta se nëse duhet marrë një shembull më të ashpërta se në Shqipëri. Po mëse merr Shqipëri, mëse merr fakt Shqipëri, merr edhe në tash regione, mund të jetë projektet nuk punohet në projekte afatgjat, projektet janë projekte afat shkurt, nga se si do që tjetë në ndrim një klub i cili ndron disa herë një trener, është vështirë edhe për lojtarë është shumë vështirë. Gjë që ka ndodhur pikërisht te klubi ku jeni ju tani. Po, ka ndodhur edhe në klube tjera, Po sidomos te Pananikeli brenda një gjysmë sezoni tashmë është trajneri i tretë. Po sigurisht që nuk është e mirë. Klubet duhet të kenë, po folin përgjithësi. Klubet duhet të kenë më shumë, duhet japin më shumë afat projekte afat gjatë. Pastaj është edhe një aspekt tjetër, rinia apo lojtarët me grup mosha të reja, ne kemi shumë lojtarë që të luajnë për kombëtare, grup mosha, mirë por nuk aktivizohen në Superligë. Edhe po folëm, pavarësisht fiksuar, po folëm për një Superligë e cila ndoshta është dashur më shumë kemë lojtarë të rinj. Është dashur kemë më shumë lojtarë të rinj. Tema që Besniku e përmend për kohë shumë gjatë. Po, e kemi përmend edhe më herët, e kemi diskutuar edhe më herët. Ka shumë faktor. Thash ka shumë faktor, e njëri faktor është edhe presioni, domethënë që klubet punojnë në afat shkurt. Besnik, ti cili mendon që është faktori kryesor që qoftë disa futbollistë me emër që kanë ardhur në Kosovë, kanë gjetur veten, qoftë disa trajnerë të dëshmuar që kanë qenë, shembull Azam Mirel Josa ka marrë pjesë në fazën e grupit në Europa League me Skënderbeun. Por këtu nuk e eci. Provoi 2 edicione të plota, nuk arriti të shpallej kampion me Prishtinën. Po, mendoj edhe unë gjithashtu mirë tha Alberti, shumë faktorë që ndikojnë. Normalisht kryesorja mendoj që është nuk ka programe afatgjate dhe kontratat nuk janë afatgjate, me qenë se Josa e ka pas mirë, po pritshmëritë të kryesit e klubeve nuk janë reale, nuk i përkojnë me ato që do të thotë sportit, sepse një trajner kur vjen i ri, sidomos në ligën tonë, e tha shumë mirë Alberti që nevojitet një kohë më e gjatë e adaptimit. Futbollistë jo shumë profesionist, sepse ekzistojnë edhe klanet ndryshme, dëshira e madhe, pastaj presionet, ndoshta nuk është edhe presioni vetëm nga kryesia e klubit, mirë po janë presione tjera, sidomos në to qytetet që janë më të vogla, kontaktet e vazhdueshme në një farë mënyrë ndikojnë edhe te treneri, kupton. Pastaj ka edhe disa ndoshta tifozëri që mundohen të përzihen ato politikat klubit e ndikojnë edhe në qytet, sepse janë shumë faktorë, do të thotë që ndikojnë. Edhe njëra anë kemi hap këtë temë edhe para 4-5 javë më duket edhe sepse kemi edhe ne trener që meritojnë të janë. Tash një farë mënyre, po ty i pat rasti sepse ka trener dëshmum, mirë po, unë absolutisht sepse vetë gjatë karierës, kom lu jashtë edhe qysh kom lu në jashtë, normalisht që duhet me pranu në atë vime dhe trener nga jashtë, sepse në nevojitën trener cilësor, po neve unë mendoj që mas tepër me në këshin nevojit të grupmoshat, puna me madhe tjenë, apëton, se kemi edhe trener të ri që punojnë mirë, po të instalohet diçka ma fatgjate që për një periudhë kohore, mas 4-5 vitve, të fillojmë të presim ato rezultatet të cilat i dëshirojmë, sepse ne realisht i kemi ambicijet më të mëdha se sa aftësitë që i kemi. Nuk jemi koherent me ambicijet që kemi edhe me kualitetin që kemi në ligë. Normalisht. Albert, po flitet vazhdimisht për një lloj përparimi në aspektin futbollistik brenda fushave në ligën tonë. Nëse duhet veçuar, në çka mendon që ka përparuar pak më shumë Superliga, në aspektin taktik, në aspektin fizik, në ritëm, në teknik, në çka ka dallim krahasuar me ta zëm 2-3 vite më herët? Po lojt po dallojnë, shumë loja për lojës, më dallon. Mirë, por nëse janë ato në mënyrë generale, po them kështu më shumë, ndoshta ka më shumë lëvizje në thellësi, se që ka pas më herët. E kjo lidhet me 2 fakte, nga se ka anar lojtarë cilët janë edhe fizikisht më të shpejt, edhe kanë me vete atë pjesën tjetër futbollit kërcënimin thellësi. Mirë, po ka edhe lojtarë cilët dinë
të bën pasimet e fundit, domethënë mbrapa vijës mbrojtjes. Kjo është një dukuri të cilën nuk vret më herët ka munguar futbolli në Kosovë. Ka ekzistuar. Një prej gjërave që ka vije në aspekt taktik me ardhen e trajnerëve nga jashtë? Jo, mendoj që kjo më shumë reflekton apo lidhet me ardhen e disa lojtarëve, cilët e kanë me veti këtë mirë të lojës. Edhe shoh edhe pe klubet ku momentalisht jemi të punu, mirë po edhe shoh edhe në lojë tjera. Domethënë edhe pse nuk është ndoshta e nivelit të mjaftueshëm, po ka tendencë kjo të rritet. Pastaj pjesa tjetër është normal. Edhe përgatitjet fizike ndoshta janë më të mira se që kanë qenë përpara, nga se edhe kushtet janë më të mira. Sidomos fushat janë më të mira. Edhe pse edhe këtu ka dallime, domethënë po fol në mënyrë gjenerale, po. Është edhe një faktor tjetër, faktori i barit artificial. Edhe pse unë nuk jam adhurues i barit artificial, unë mendoj që në atë kohë pas luftës ka qenë e domosdoshme që Kosovë ndërtohen fusha me bare artificial, shkaku i mbi ngarkesës edhe mungesës të infrastrukturës të futbollit. Mirë po, bare artificial e zhvillon futbollin në formë tjetër. Na që mirë, do të thome pjesë taktike të lojëve teknike, e dim që futbolli i barit artificial dallon nga futbolli i barit natyror, ku mbi gjitha pasimet do të bëhen lojtarë jo në hapësinë. Pastaj ato pasimet thellësi në bare artificial, do të thonë nuk janë largohen. Mirë po është edhe një faktor tjetër bëram, prapse po folin për një bare artificial i cili nuk është i gjenerata o më të mira, edhe mbi gjitha nuk bëhet ujitja e tina, pastaj janë do faktor tjerë cilët do të analizohen mirë, nga se edhe lëndimet, po nëse bëjmë studimet mjaftueshme për Ligën e Kosovës, unë jam shumë i sigurt se shumë lëndime vinë shkaku i këtyre bareve artificial. Mirë, të koncentrohemi, flasim tani për angazhimin tënd në Ferronikel. Konkretisht, në fakt, në aspekt publik, në thënë që do të jeni këshilltari kryetari i Tramaj. Po, dhe ashtu është. Nuk më hezitu asë një moment. Momenti kër është pyet nga kryetari Zoti Ramaj, investitor mjaft i madh në sportin e Kosovës, jo vetëm futboll, por në përgjithësi, nuk më hezitu nga se ku mendu me një projekt afatgjat dhe ku mendu që ndikimi dhe cili është synimi gjatë këtij projekti afatgjat. Minimum 3 veçar. S'po edhe 2 vite, 7-8 muaj do të jesh pjesë e Ferronikelit. Do të jem pjesë e klubit përderisa ekziston vullneti dhe dëshira për ndryshim, edhe përderisa ne jemi në vit përbashkët. Mirë po ku marr me një projekt së bashku me kryetarin dhe së bashku me njerëz përreth kryetarit. Cili është synimi i këtij projekti dhe rruga për të arritur deri te ai synim? Qëllimi kryesor ka qenë që përmes Ferroniklit ndikojnë zhvillimin e Ligës Kosovës. Mirë po. Unë mendoj që kanë qenë disa faktorë tjerë po ashtu të cilët edhe në opinion janë cekur, edhe më herët unë kam një lidhshmëri me klubin e Ferroniklit, edhe më herët nga se dhe familja jam vjen nga e pjesë, edhe nuk më hezitu, nga se më ka duk shumë interesant, edhe thash më herët që është një projekt cilën mendoj që mund ndikoj direkt zhvillimin e ligës. Po duke pas synim primar zhvillimin e klubit, po besoj, sepse do të ishte utopike të punosh klub për ta zhvilluar ligën. Normal, mendoj që automatikisht jam kyç me një frym 3. Ardhi edhe trajneri Zoti Sopi, ka qenë mjaft të rëndësishme, nga se trajnerin e njoh qysh më herët, edhe është një trajner i cili ka qenë edhe në kombëtarën e Maqedonisë, kampionatin evropian. A nuk kupton keq që ka qenë propozuar direkt nga ju? Po, ka qenë propozuar direkt nga unë, mirë po normalisht në bashkëpunim me kryetarin edhe me stafin përreth, nga se ne kemi diskutuar, ardhja ime nuk mjafton. Duhet kemi edhe njerëz nga vendi edhe njerëz me ekspertizë apo me provojë nga jashtë. Pse është përzgjedh Zoti Sopi, ka qenë mua ajo pjesa që unë thash më herët, projekte afatgjat, nga se është një trajner i cili njihet për zhvillimin e lojtarëve. Ka punu me kombëtarën e Maqedonisë, kampionatin evropian, Unisteni, mirë po ka punu edhe si trajner në elitën e Suedisë, edhe mendoj që kem kriju një frymë mjaft interesante në klubin e Ferroniklit, mirë po pa presione, nga se thash më herët është projekt afatgjat, normalisht që klubi i Ferroniklit do të pretendon për titull edhe për kup, nga se gjendim në një pozitiv, edhe nuk do të shmangemi kërkesa të tilla, mirë pa ajo që do ndodh me Ferroniklin është që është kriju një frymë e re, edhe me ardhen e disa lojtarëve të ri, mendojmë në trim gjenerata. Titulli dhe kupa kanë qenë në fakt synimet e Ferroniklit edhe më herët. Çfarë nënkuptoj me këtë frymën e re, cili do të jetë synimi i këtij projekti 3 vjeçar?
Çka pretendoni për te i kësaj që ka qenë deri më tash në atë klub? Nëse marrë kështu në aspektin e Po flasim në aspekt rezultateve, jo vetëm zhvillimit si koncept. Përmes, na mendojmë që të rrisim edhe lojën aktive. Do më thonë, në bazë matjeve që këmë pas edhe më herët, mrena 90 minuta në Ligën e Kosovës ka mjaft pak lojë aktive. Sa? Po në Bajram tash ka lojë cilat janë 18 minuta lojë aktive. Për 90 minuta kemi 18 minuta, po. Mirë po, nëse marë në mënyrë generale, silë dikun nga 35 deri maks 40 minuta. Mirë po, qa është me rëndësi? Nëse janë ato 20 minuta, për 90 minuta aktiv, atër sa janë tempo e lojës. Ajo është menoj që na përmes ushtrimev do të mundohem të arrisim numrin do më thonë, që thamë, ritmin e lojës, mirë po edhe loja të luhet minimum 60 minuta të kemë loja aktive. Mendoj që sjellet e trenerit kanë qenë mjaft, që thamë, modeste, mjaft me një kulturë, do më thotë sjelle mjaft mira, asë njerës do të komentojmë referimin, nga se nuk është pjesë e jona referimi, edhe kjo është edhe politikë cilën ne e morë vesh, pavarësisht çfarë do ndodhë, referimin nuk do të komentohet në klubin e Feroniklit, pe trenerve. Nga se do t'ja lëm njerëzve cilët mirë me referim. Kjo është pjesa e zhvillimit që intereson brenda klubit, po në aspekt rezultateve, cili është synimi i në aspekt rezultateve është të përgatisim një ekip për gara evropiane. Normalisht spari do të krysh detyrat e shtëpisë, ajo është prioriteti numër 1. Për ta fituar të drejtë edhe na kemi marrë, domethënë, çdo lojë është prioritet për neve, mirë po normalisht do të mendojmë edhe performancat në Evropë për të ardhmen, me një ritëm atë në lojës, me një taktik pak më ndryshe, e cila sigurisht do të reflekton. Besnik, a është reale të pritet që në futbollin e Kosovës të kemi 60 minuta lojë aktive dhe me ritëm pak më të lartë brenda një kohe të shkurtë? Po, do shta vetëm me Feronikelin, ose projektin të cilën e kanë, Fernikeli mund me ngritë qëtësina. Duhet ndoshta edhe 2-3, po, për atë, kështu thonë, ndoshta duhet edhe 2-3 skuadra tjera të kanë projekte tila, ose prafërsisht tila, dhe që të ngritet përqindja. Fernikeli ndoshta ndeshjen ku e zhvillon vetë mund me qenë, me pru, mirë po me kohën, mirë tha edhe Alberti, sepse duhet një kohë pak të instalohet diçka e tilë, mirë po realisht, mirë kështë e me qenë që ne kemi diskutuar disar që edhe skuadra tjera që kanë një program afat gjatë, 3 deri në 5 vjetë bile spaku, edhe normalisht që me njerëz, normalisht që sjellen edhe njerëz të cilët për çdo pozicion ose trajner të kuadrat e reja, trajner pastaj ndihmë, trajner përgatitjes fizike, edhe normalisht që me siguri pas një periudhe që këshin mujtë me arrit edhe të ngritet niveli për mirë, po tash do të kishte mu arrit 60 minuta tjetë efektive, atëherë betet të shijet mirë, po mendoj që me siguri se kish me pas ngritje edhe ato ngritje që e dukshme që ish vrejt, sepse me të vërtet në disa ndeshje shumë pak zhvillohet futboll. Ndërkohë do të kalim tani edhe ndeshjet e kupës që u zhvilluan këtë vikend dhe përmbyllën pjesën vjeshtore të gara, të shohim rezultatet e ndeshjeve të 1/8 së finales të kupës së Kosovës në futboll. Të shtunën dhe të dielën u zhvilluan takimet, rezultatet janë Feronikeli A&N 5-0, Drenica Dardana 4-0, Vitia Tukacini 1-2, Trepqa Vushtria 2-4, Gjiljani Dykoriku 6-1, Arbëria Prishtina 0-1, Ballkani Trepqa 89 3-0 dhe Liria Ferizaj 1-0. Pra nga 8 skuadrat që janë në çerek finale, vetëm një është nga Liga e parë, 7 skuadrat të Superligës, Feronikeli, Drenica, Tukacini, Vushtria, Gjiljani, Prishtina, Ballkani dhe Liria që është vetëm nga Liga e parë që vije që futet në mesin e 8 skuadrave që pretendojnë kupën. Besnik, 7 skuadra nga Superliga, disa për cilave fituan me shumë vështirësi, siç është Prishtina dhe Arbërisë, dhe vetëm një skuadër nga Liga e parë. Flet kjo për një dallim të qartë ndërmjet 2 niveleve të futbollit tonë. Dhe nëse po, atëherë a është mirë për futbollin e Kosovës të ketë kaq shumë dallim ndërmjet Superligës dhe Ligës së parë? Po mendoj që nuk është me qenë mirë me pas aq dallim të madh. Unë kam shiqur sot ndeshjen Trepqa me Vushtrin, është vërejt dallimi. Të dy skuadrat. Edhe pse Vushtria në Superligë po përpolitet. Po përpolitet, mirë po është vërejt dallim i dukshëm kanë qenë edhe unë mendoj që nuk është mirë. Mirë, munden me qenë për shembull
në Super League skuadrat që pretendojnë lartë ose janë gjinden pjesën e lartë tabeles, me skuadrat e një ligë më poshtë që janë ka fundi tabeles. Mund të vret aty diferent mirë, po skuadrat e ligës të parë, të cilat pretendojnë mu fund Super League, nuk duhet të kenë dallim të madh, sidomos me këto skuadrat që janë, mendoj, pe pozitës 6 e poshtë. Nuk është mos më vret dallimi i madh, po mendoj sepse normalisht që duhet me qenë skuadra më të forta, sepse janë edhe investimet, i dim edhe prurjet, sidomos këtu te na, bos gjitha informatave që kemi, ndeshje që i kemi shiqu, mirë, por realisht edhe liga e parë duhet me qenë më e fortë, shumë më e fortë se që është normal. Prishtina, Ferronikeli, Ballkani dhe Gjilani janë 4 nga top 5 skuadrat e Superligës janë akoma aktive në kupë. Këtë garë, kush mund të shihet më favorit, cilat janë synimet, cilim prej këtyre klubeve është më të përgatitur që në sistem të nokautit të arrijë më lart, sepse po besoj që dallon sistemi i garimit të kupës edhe të kampionatit. Po tash, mendoj që do të varet edhe gjatë kampionatit, se tash edhe, mendoj që edhe në janar do të varet se skuadrat të cilat cilat pozicione do të përforcohen edhe pretendimet e tyre, nëse i dëgjojmë me siguri të gjitha i kam edhe për krejën e tabeles, edhe për kupë. Unë 2 javë më herët thash që këto skuadrat që gjenden do të thotë pej pozicionit 5, ku është Ferronikeli e lartë, për mu nuk është befasi as njëra skuadrën, qofse e fiton njëra tjetrën brenda apo jashtë. Edhe do të thotë edhe te kupa, atëherë vetëm mbetet të shihet gjatë janarit, se cila skuadër do të përforcohet. Deri më tash sa kemi parë, në sistem të nokautit do të një ndeshje, sepse deri në gjysmëfinale do të kemi, në fakt në çerefinalet do të jetë një ndeshje, pastaj në gjysmëfinale janë 2 ndeshje. Cilën prej këtyre skuadrave është më të përgatitur për përballu kundërshtarin në aspekt të një ndeshjeje të vetme? Po tash ma me përvojë çfarë vije më shumë shprehje në sistem tillë të garave. Shiqof, Ferronikeli ne kemi diskutuar edhe më herët që mos po i ndodh ajo që ka ndodhur me dritën. Po mira, është skuadra me të kaluar atë periudhë. Normalisht tash duhet të kalohet me qenë se un kam thonë se baza duhet të ekzistojë bazë, nuk lidhet vetëm kanë sepse është puna te baza e këtyre futbollistëve. Ka qenë mirë, po tash Alberti ato që ka thënë Alberti atë më bën që me mendu që Ferronikeli do të jetë krejt më ndryshe në sezonën e ardhshme. Tash vizim Alberti do të jetë krejt më ndryshe. Sa i përket Ballkani, shohim që pozitën e parë është me plot merit. Tash këtu do të varet, mendoj që do të varet edhe kontingjenti se sa futbollistë kanë, edhe banka do të thotë futbollistë tjerë të cilët nuk e startojnë lojën, çfarë kvaliteti, po çfarë kvaliteti kanë ata futbollistë të cilët gjenden në bankat e rezervës. Mendoj që realisht nuk kisha mujt me thonë fillim kampionatit i kom cilësu cilat skuadra, por tash nuk kisha me thonë sistemin e nokautit, nuk kisha mujt me favorizu asnjë skuadër për këtyre 5 që janë. Do të jetë një Ferronikeli krejt ndryshe, si tha Besniku në pranverë dhe e përmendë. Besniku e tha mbos sa që ndëgjova dhe po çka po shohim këto përforcime. E përmendë që synimi mbetet edhe te titulli dhe te kupa, por ku do të jetë fokusi pak më i madh? Ku mendoni se keni realisht më shumë gjasa? Jo, thash më herë që na do të përprisim në 2 fronte, të luftojmë deri në fund. Dhe ajo që është më kryesore do të marrim lojën e ardhshme që është prioritet numër 1. E pastaj do të shohim sa shpejt do të shkon zhvillimi. Unë besoj shumë ndryshime, mirë po ndryshimet nuk do të bëhen thelbësisht dhe të gjitha ndryshohen, nga se ka shumë pjesë prej më herët që është punu edhe mirë me Ferronikelin, ato duhet të marrë me veti. Ndër tjerë është edhe eksperiencë e disa lojtarëve të cilët janë bërë edhe kampion dhe kanë fitu kupën. Është një eksperiencë në vetë edhe e cila ka peshën e vetë. Mirë, po nëse flasim për ngritje të ritmit të lojës, edhe të kemi sa më shumë lojë aktive, atëherë një faktor tjetër është qëndrueshmëria e lojtarëve. Do të ketë përgatitje të mirë, edhe do të rritet apo të kemi një moshë të lojtarëve më të re se që ka pas Ferronikeli vitet e fundit. Keni formuar edhe skuadrën në Unistene për të ndërlidhur këtu. Cili do të jetë efekti duke pas parasysh kjo lidhet ndoshta me ato kërkesa të cilat kemi diskutuar. Kepa do të inkuadrohet. Kërkesa ka qenë prioritet mjaft i rëndësishëm, tu pas parasysh edhe një rit që kam pas për Ligën e Kosovës. Unë edhe më herët kam thënë që Ligën e Kosovës kemi shumë lojtarë talentuar, të cilët nuk mund zhvillohen shkaku që nuk kanë aktivitet fizik, lojë konkretisht. Edhe mungesë këtyre lojëve, domethënë duhet ta gjejmë një ambient tjetër. Ferronikeli është klubi i parë i cili ka krijuar një Unistene. Ky grup Unistene do të përbohet prej 8-12 lojtarë, edhe do të rritet numri aktiviteteve 3 herë në javë më shumë.
për lojtar grup moshë të reja. Që kjo nuk kupton. Nëse kemi një lojtar i cili është 18 vjeçar, si rastin do të përmeni rastin e fundit të Ardëqorit, një talent cilin që e keni inkuadru në lojë me ekipin e parë. E kemi ngrit në ekipin e parë. Për Ardëqorin, sot kemi diskutuar, nuk mjafton ai me ushtru 5 herë në javë. Do të arrisim numrin e ushtrimeve të ardit. Edhe kjo do të bëhet përmes grupit U21. Mirë po, ky grup U21, tash problemi numër 1 do të jetë lojt, ku do të ketë mundësi të luajë lojë. Mënyra cilën ne kemi menduar është që të bëjmë lojë miqësore, të fillojmë me lojë miqësore, edhe unë shpresoj dhe apeloj edhe të klube tjera, që sa më shpejt ta krijojmë në ekipin e dytë apo në ekip U21, edhe të krijohet në ligë U21. Nëse kjo nuk krijohet, atëherë duhet ta mendojmë edhe mundësinë e kyçjes këtij grupi U21 në sistemin garor. Nga se një lojtar junior, apo të thëmë moshën 17 vjeçare. Si Feronikeli B? Si Feronikeli B. Ashtu si që ekziston në Spanjë, në Gjermani, apo në Hollandë, apo në vende tjera. Unë kom një provoj mjaft mirë punës me U21 edhe prej Suedis, edhe di rëndësinë, nga se kjo është ajo baza ku lojtarët më të talentuar do të kanë hapësinën e vet për më zhvilluar. Mirë po, kjo është shumë e mirë edhe për lojtarë tjerë të ekipës A, që të mungesë minutazhës mjaftueshme, do të kanë mundësi të luajnë lojë miqësore gjatë javës. Pastaj, ndoshta do të diskutohet për të ardhmen, që t'ju lejohet lojtarëve, për shembull si në rastin tonë, tash prapë e marr Ardin apo më marr një lojtar tjetër. Ai mund të vazhdon të ushtrojë me ekipin e Feroniklit, mirë por për zhvillimin e tij, ndoshta mirë është ai të luajë në ligën e parë dikon. Edhe kjo në Suedi për shembull ekziston që brenda 24 orëve lojtari mund të huazohet, edhe të rikthehet. Mirë po, për huazimin e një lojtari duhet para fillimit të sezonit tipën e emnat, për të cilët lojtar bëhet fjala. Edhe ekzistojnë forma ndryshme që unë mendoj na duhet me studiu mirë, edhe duhet të krijojmë një ligë U21 patjetër. Shpresoj se do të kemi ligë U21 besnik deshet ndërlidhur? Po jo, një pyetje kështu për Albertin. Është ide e mirë, po mendoj që kjo duhet edhe me rregullorja në federat të ekzistojë, sepse tash nëse krijohet edhe infrastruktura ligjore të ndryshoj. Krijohet ekipa B, atëherë deri në cilën ligë ka drejt garoj ajo skuadër. Deri në Super League. Sepse ne deri në ligën e parë, deri në ligën e parë. Mos jetë në njëjtin nivel, ka me klubin A. Ekzistojnë do të thotë vetëm 3 liga, krejt janë. Edhe pse ka pretendime që nga edicioni 21 gjithë fillohet. Sepse ata futbollistë kishin luajtur në ligën e dytë, mendoj që nuk e kish pas efektin, apo të thënë ata futbollistë kishin shumë nuk do të më kufizu sepse konkurrenca nuk është bashkë. Nivelet më të larta. Është shumë e rëndësishme, më fal, se edhe është me rëndësi kjo. Nuk do të kufizohemi për infrastrukturës, për kufizime ekonomike. Na do të bëjmë një projekt për mbrojtjen e talentëve të Kosovës. Edhe konkretisht do të mendojmë më seriozisht për lojtarët që janë moshën 18 vjeçar, 19 vjeçar, tash me bën një analizë edhe me nxjerr 19 vjeçar në Superligën e Kosovës, dalëm me shifra shumë të ulta. Atëherë, çysh kanë më shumë këta lojtarë më zhvillu? Është e pamoshme. Do të mendojmë seriozisht, Feronikli ka marrë një hap, unë besoj dhe shpresoj që edhe klubet tjera të reagojnë, që do të na lehtësonte, nga se të paktën do të kemi mundësi të luajmë ato U21-shat me zveti, nëse jo atëherë do të kërkojmë lojë miqësore me klubet e regionit që normalisht ekzistojnë. Mirë, më përmbyllet kësaj bisede, si këshilltari presidentit, cilat do të jenë këshillat e radhës se do t'i marrë klubi Feronikelit për ndryshimet e radhës, hapat konkret para fillimit pjesës Jo, mendoj që në aspektet organizative, domethënë kemi shumë punë për bërë. Infrastruktura është në përmirësim. O ato ju intereson juve brenda, jashtë intereson aspektet sportiv i ekipit sportiv, mendoj që politikat kem dalur edhe zyrtarisht që klubi Feroniklit çdo vit do të mundohet prej deri në 2 lojtarë të ingresë prej akademisë vet. Domethënë do të mendojmë seriozisht në projekt afat gjatë në lojtar të regionit, mirë po për synimet të politikave apo të kupa përmendëm më herët, atëherë dosh me pru edhe lojtarë cilësor. Keni afruar 3 lojtarë deri më tani nga Belgjika, a në kupton kjo që do të kemi lëvizje më të shumta se sa viteve të kaluara në Feronikel gjatë janarit, largim futbollistëve të ardhës, futbollistëve të ri për të ndjekur ato objektiva si përmendëm. Më tregu Beram që sot i kem përmbyll krejt. Domethënë jem shumë shpejt në përmbyllje të gjitha politika ose brendshme, kem dashur përpara se të shkojmë pushim aktiv, i cili ka filluar prej nesër faktikisht fillon, e deri më 6 janar. Prej sot zyrtarisht lojtarët kanë marrë programe individual, edhe në momentin kur të vinë më 6 janar, domethënë
ardha e lojtarëve ka përfundu. Do më thonë, akoma nuk kem dalë publikisht edhe më ardhen disa lojtarëve të ri. Do të keni angazhu futbollistë tashmë? Po, kem angazhu, mirë po balancimi i situatës gjithmonë ka qenë, do më thonë, edhe lojtarët cilët kanë do kontributin e vetë në ekip, normalisht që klubi Feronikli dëshiron me ripërtri ekipën, moshën mesatare të rrisë. Largohen disa futbollistë? Po na kem bisedu edhe me lojtarët cilët normalisht tash nuk janë ato në politika sportive trenerit, edhe në mënyrë profesionale kjo do të trajtohet, normal që ata lojtarë kanë kontrata, mirë po për të mirë tyre dhe për të mirë klubit, lojtarët janë informu shumë herët, nëse gjejnë klube. Jo, mendoj që nuk është etike tash me dalë me emrat lojtarëve, mirë po mbi gjithë është trajtuar në mënyrë profesionale dhe lojtarët janë informu, janë falendëruar për kontributin e tyre. Ato janë të mirësorë me vazhdu aktivitetin në Feronikel, dhe më thonë aspektin sportiv me ushtru, por nuk janë plane tona nga se... Apo flasim për lojtarët që kanë qenë të rëndësishëm në edicionin e fundit? Po mendoj që gjithë lojtarët e ekipës parë janë të rëndësishëm. Mirë po, flasim për lojtarët që kanë luajtur më shumë. Mirë po, është me rëndësi edhe njerëz ta kuptojnë nëse flasim për një projekt afatgjatë, atëherë duhet të japim hapësinë lojtarëve të ri. Edhe kjo ndryrim e gjenerata duhet me fillu dikon. Konkretisht, apo flasim për lojtarë që ka qenë 11 që të parë vitin e fundit? Po, gjithmonë, do më thonë, që do të largohen? Edhe më herët ka pas lojtarë që kanë qenë 11 që në parë Feroniklit, edhe janë largu. Edhe do të vazhdojnë edhe në tarmën, nga se nuk është vetëm Feronikli, është edhe Drita, sa unë sot kuptova, sigurisht edhe Prishtina dhe gjitha klubet, është afati kalimtar, është një proces i rëndomt për elitën e futbollit. Mirë po ajo që është me rëndësi është që këto trajtohen në mënyrë profesionale edhe të jipet hapësinë lojtarëve që seriozisht gjejnë klube, nga se është shumë me rëndësi në lojtar të jetë në planet apo strategjinë afatgjatë të klubit. Atëherë faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit tonë. Besnik, faleminderit shumë. Emisioni do ta vazhdojmë me kronikat nga ndeshjet e kupës, nga 8 ndeshjet të zhvilluara kemi veçuar 4 prej tyre dhe kronikat do të ndjekim në vijim. Skuadra A&N, që ishte e vetmja nga niveli i tretë i garave, unë poshtë lehtë dhe bindshëm nga fituesi aktual i kupës Feronikeli, që pas një vështërsie dominoi takimin me ekipin nga Liga e dytë. Që prej minutës së parë dallimi ndërmjet ekipeve ishte i qartë, kurse me kalimin e minutave Feronikeli nisi të vijej më shumë në kërkim të shënimit dhe e arriti një qëllim të tillë në minutën e 22, kur Dabiqa i shënoi për 1-0. Në vijim të pjesës së parë vendasit shënuan edhe 2 herë. Kastriot Regja finalizoi me sukses këtë aksion për rezultatin 2-0. Kurse braziliani Jean da Silva realizoi për 3-0, rezultat me të cilin edhe u mbyll pjesa e parë. Në periudhën e dytë Feronikeli shënoi edhe 2 herë. Dabiqa në minutën e 75 shënoi për 4-0, ndërsa rezultatin përfundimtar e vendosi Besmir Bojku që shënoi në minutën e 88 për 5-0, rezultat me të cilin edhe u mbyll takimi. Ballkani këtë vit e përmbyllën në mënyrë më të mirë të mundshme. Në kampionat fitoi titullin e kampionit të Vjeshtës, ndërsa u kualifikua në çerikfinalet të Digital Kupës së Kosovës. Ballkani mundi Trepçën 89 3-0 për të vazhduar tutjen në këtë garë. Qysh në fillim të takimit vendasit dëshmuan vendosmërinë përfitore. Në minutën e 5 baftiu në rast, por pa sukses. Nuk kaloi shumë edhe Arber Hoxha që provoi portierin Hyseni i cili ishte në vend. Dyshja Baftiu Hoxha nuk ishin të ndarur, në minutën 21 në rast ideal Blendi Baftiu nga kjo pozitë nuk shënoi. Numri të rasteve për gol u shtua dhe ai i Topallit në minutën 30. Të vetmen mundësi në pjesën e parë mysafirët e patën në minutën 35, lart e mini gjuajti, por pret portieri Gashi. Me të filluar pjesa e dytë nikoqirët marrin iniciativën. Në minutën 48 Hoxha nuk shënoi pas krosimit të Topallit. Zhvilloi minuta 52, Hoxha ndalet në zonë nga portieri Hyseni, penalti për Ballkanin. Nga pika bar Baftiu nuk e del të shënoi, mbron portieri mysafir. Ballkani më në fund realizoi gol në minutën e 54, Hoxha nga afërsia tund rrjetën e portës e minatorëve, 1-0. Arber Hoxha pati rast të mirë në minutën e 65, por së këtër gjujtja ti përfundoi mbi portë. Zëhetarët në mundësi për ta barazuar rezultatin në minutën e 69, përsëri Emini edhe këtër Gashi në vend. Pas disa rasteve të dështuara, Blendi Baftiu në minutën 81 shënoi për 2-0. Rezultatin përfundimtar, Ballkani Trepça 89 3-0 e vuri Krasniqi në minutën e 2 të lojës shtesë për t'i dhënë vull fitores bindëse dhe kualifikimit të merituar të Ballkanit në çerek finale.
Gjilani ka deklasuar 2 korrikun 6-1 në kuadër të së 8-ës së finales së Digital Kupës së Kosovës në futboll. Niko Qirët në rastin e parë shënuan. Zhvilloi minuta 8, fiton Hajdari sakt 1-0. Mysafirët nëpërmjet çales barazuan rezultatin e minutën 20, 1-1. Gëzimi kryeqytetase nuk zgjati shumë. 2 minuta më vonë Januzi rikthehej përqinë e Gjilanit 2-1. Vendësit shtuan edhe më shumë ritmin e lojës, bashkë dhe efikasitetin. Në minutën 32 në listën e realizatorëve shënohet edhe Bushish 3-1. Sulmuesi në formë Bushish tund rrethin e portës kundërshtare edhe në minutën e 40 për 4-1. Dhe krejt në fund të pjesës e parë për Gjilanin realizoi edhe Hajdari për ta përmbyllur këtë kaptin me rezultatin 5-1. Edhe në pjesën e dytë Gjilani skuadër shumë më kërkuese. Në minutën e 67 Sediu vuri rezultatin përfundimtar, Gjilani 2 koriku 6-1. Gjilani me plot merit renditet në mesin e 8 skuadrave më të mira të garës së kupës për këtë edicion. Prishtina shumë më vështirë se që pritej mundi Arbërin skuadrën e ligës së dytë për të kualifikuar në çerkfinalet të Digital Kupës së Kosovës në futboll. Të parët në rast Prishtinasit thashin nuk ja del të shënoj, shquhet portieri Miftari. Në minutën 13 Januzi shënoi, por goli anulohet me motivacion se më parë kishte ndërhyrë në mënyrë të paligjshme. Duelin në zonë të Gashit dhe Hilës gjyqtari e sankcionoi me penallti. Nga pika e barë në minutën 27 Korenica shënoi 1-0 për Prishtinën. Në minutën 32 Januzi shënoi përsëri, por këtë herë nga pozita jashtëloje. Vendësit në mundësi ideale për ta barazuar rezultatin në minutën 38, portieri Haxho shpëtoi gol të sigurt. Arbëria pak para mbylljes së pjesës së parë në minutën 41 rrezikoi seriozisht, Bahtiri qelloi shtyllën e portës rivale. Në pjesën e dytë, Arbëria në kërkim të golit të barazimit. Në minutën e 60 Bahtiri sprovoi edhe një herë Haxhon, i cili edhe këtë herë ishte në vend. Do të mbesim edhe pak në futboll, do të flasim për zhvillimet aktuale në Federatën e Futbollit të Kosovës dhe gjithçka që është folur gjatë javës së poelën pas, kolegu Tomor Grabovci ka zhvilluar një bisedë me sekretarin general të Federatës së Futbollit Erol Saliu, të cilin do ta ndjekim në vijim. Zotri Saliu, kohët fundit në Federatën e Futbollit të Kosovës pati zhvillime, por edhe vlime brenda vetë këtij institucioni. Si mund ta shpjegoni me pak fjalë gjithë situatën në të cilën kaloi Federata dhe aktualisht gjendet? Po thëmë tash edhe publikisht sepse më bën një farë stare në për këto emisione, që është në atë kuptimi negativ, po thëmë se nuk është qëllimi e më fare këto, po duhet me mbrojt institucionin, nuk me mbrojt individin, me mbrojt këtë kolektiv që kemë dhanë gjak njërë se mund gjithës bashku për marrë këtë momentin më të ndritshëm të futbollit kosovar, dalin këto tash të quj forca destruktive, nuk muj me kvalifikuar asnjë, po arsyeja pse unë reagoj sepse një antar i stafit tim, më të ngushtë, domethënë ka dalë mënyrë jo demokratike për mbrana duke punuar akoma federat, duke mbledhur në shkrime tjera. Prandaj ka qenë Arianit Ahmetin, që dhe ne kom dash shumë për të regoj, dhe kom respektu, dhe kem dhanë kompetenca jashtëzakonisht zero, mas shumti kryetari Ademi, kështu që ajo nga ka prejkë gjithë, edhe si komitet, edhe mu si person që e ka caktu si zavens, sekretar dhe pse ka thonë, jo, pas ka caktu të përkush në regull, po me statut të në këtë caktu, edhe ku më pëllësuva. Kjo ka qenë arsyeja, sepse nuk ka qenë as momenti, as mënyra me cilën është bo, kështu që, po thëmë, është hera funit që deklaruam për këtë gjë dhe formu është këtë që është mbyllur. Është komiteti, është kryetari, edhe ata bojnë politikën e federatës, edhe besoj pejt hanës, unë nuk do të deklarohem në të deklarohet komiteti. Zotri Saliu, ajo që është përmendur në opinion që është krijuar brenda atyre të cilët janë dashamirë të futbollit, përmendet mandati i presidentit Ademi, kryetarit Ademi dhe kuvendit. Tashmë dalim në një situatë tjetër në aspektin juridik. Ishte legjitim apo nuk ishte legjitim kuvendi i federatës dhe pati apo nuk pati të drejtë Ademi që ta vazhdoj mandatin 4 vjeçar. Po tash mendoj se ju ka vu ka pak para pas ditës kur pelojnë FIFA në UEFA, edhe delegat të kuvendit që janë ma legjitim për me marrë vendimin. Pra kuvendi është ai që vendos. E pa të shkrimin e Ministrisë Administratës Publike, ku shumë qarta tregon që janë përfil gjitha procedurat.
Ministrisë Kulturës dhe një sport reagimi, edhe të kokut, është çështje mbrojtëse kuvendore Federatës Futbollit. Kuvendi i Federatës Futbollit ka vendosur që Agem Ademi zgjidhet mandat 4 vjeçor. Këto është në proces verbal, ju ka dërgu FIFA-s, UEFA-s, Komitetit Olimpik, Ministrisë Administratës Publike, Ministrisë Sportit dhe nuk ka pas asnjë kundërshtim bile brenda afatit standard juridik që na quajmë një mujor. Tash nëse edhe këniti e këta tjerë që kanë pse s'janë deklaruar me vakt, pse kanë punuar me një kryetar legjitim ose një kuvend. Nuk mënesh pas 2 vite kusur me dal me thonë ka qenë kuvend i legjitim kur 100% delegatëve kanë kuvenduar. Delegatët e kuvendit të mujnë çdo kohë me thirr kuvendin jashtëzakonshëm, mërzu presidentin apo antar. Sigurisht jo vetëm besim, po kërkesë për shkarkim. Se kjo ka qenë një politike përpara, është para pa me statut. Prandaj këtë drejt nuk mund ja mohon kërkush kuvendin. Ata janë që vendosin. Prandaj kjo temë u konsumu me ditën e djeshme, edhe besoj se nuk ka nevojë më të diskutohet kjo. Çështja tjetër është se komiteti justiv ka zgjedhje të rregullta. Dhe ato do të bëhen besoj brenda një muaj dite, një muaj sa të vendos komiteti justiv. Ajo çështje tjetër i nënshtrohet gjitha rregullat, afatet dhe kushtet për organizimin e kuvendit të rregullt zgjedhor për anëtarët të komitetit justiv. Cila është situata tash e tutje që ju e shihni? Po thashë njerë, politikën e bën komiteti justiv. Po, me të çarun, po unë nuk di çfarë kuvendi zgjedhor ka. Nuk ka kuvend zgjedhor për kryetar. Pik. Nuk po kuptoj çfarë kuvendi zgjedhor kur krejt shtetit thot, organet shtetërore ku janë regjistruar, FIFA, UEFA, Komiteti Olimpik, që kuvendi ka regjistrim, mas 2 vite gjysë, s'mënësh më kërkumare, se edhe parashkruhet kjo në aspektin juridik. Po, kuvend zgjedhor nuk ka. Nëse ndodh diçka se ne dim çfarë predikojnë, atëherë mbledhet prap komiteti justiv. Unë jam vetë antar i komitetit ligjor të UEFA-s. Edhe jam vazhdimisht në konsultim UEFA-n, edhe jam përgjes pastaj nëse komiteti justiv vendos me pas zgjedhje. Nëse e din që alidojnë në gjykimin e zotit Ademi, atëherë duhet me punë bazë të akteve tona ligjore. FIFA dhe UEFA është për përcjell këtë situatë me vëmendje, por edhe me shqetësim të madh. Kur e thatë që po përmendet me shqetësim të madh dhe me vëmendje të UEFA-s, a mund të vjen në një situatë të cilën askush nuk e don, prej dashamirëve të futbollit, që të bihet në pikpyetje që mbasi të ndeshkohet Federata e Futbollit, e aq më keq të pësoj përfaqësuesja apo kombëtare e Kosovës, e cila është në prag të realizimit të një ëndrës të shumëpritur. Po, problemi është kjo të madh. Kem kriju pe presidentit vogël, që kom qenë duhet të jetë djathtë, sepse gjithë korrespondencën ndërkombëtare e kom bë pothuajse vetë. 99% shkresa, me qindra shkresa, me mira shkresa. Edhe unë Fadili kem kriju një imazh jashtëzakonisht mirë, jashtë këtij aspektit formal juridik. Tash edhe Agem Ademi, edhe gjithë anëtarët komitetit, edhe gjithë zyrtarët tjerë që po shkollohen trajnorë në UEFA e kanë kriju një imazh jashtëzakonisht mirë për një federatë që është 3 vite, domethënë anëtare, edhe tash për një herë krejt mi gjumë tokës vështirë. UEFA është shqetësuar më shumë, te na u bë normale që me ndërhyr dikush apo tjetrin politik, po flas për politika apo institucione tjera. Po këta nuk e kuptojnë që mjafton edhe 2-3 emra, 1-2-3 politikës të quaj, ose militanëve politikë që janë të lidhur me politikë, që UEFA me thonë s'ka në ju për politikë, kur i qartësoni thot këto, edhe leni që quhet good governance, e leni që elektorati në mënyrë demokratike me zgjedhje, atëherë kthehuni prapë në UEFA. Pra rreziku ekziston edhe shumë. Unë kum dëgjuar se tashmë nuk po di kush është, po tregoj tamam fal, nuk po di as kush është patriot, as kush se don shtetin, as kush don më ka pozimun ku. E pranoj, kum dëgjuar që shkojnë letra të ndryshme atje. UEFA pa dijen tonë. Duke po të shu, po ku më dit letra anonime. Kë personi politikës e involvu, kë involvu, edhe këto e dëmtojnë rënd imazhin e Federatës Futbollit, po më shumë të shtetit, sepse futbolli arriti për një kohë të shkurtë. Kjo është konstatim i politikës tonë, dhe shtetit tonë, me ngrit në nivel shumë më të lartë në kohën kur edhe çnjohjet kanë filluar. Me
shtin një angli me folë për poplin tonë, për mikpritjen tonë, për futbollistët tonë, përfaqësues, për nuk ka veç përfaqësuesja që ka sukses. Kemi edhe grupmoshat e reja, jemi në ranking e po në vendin e 4 për progresin në Evropë. Për edukimin, licencimin e tjera, krejt kur vinë me atash, edhe që to po dojnë mishti kthefe. Kjo është të pashtë. Si e shini ju dalje nga kjo situatë, kur kem parasysh faktin, sepse e thatë që informacionet që vinë nga UEFA, FIFA dhe mundësia që ne të ndëshkohemi është reale. Unë e shoh që tash ka dhe zbrastir institucionale. Nuk kem faktikisht qeveria që na guxon me marrë vendime, edhe pse ka akoma edhe kryeministri, edhe ministri Kujtimi, edhe Ramushi, po e di që s'kan osbe, do më thonë autonomia tyre, autoritetit tyre për marrë vendime, po sa të themelohet qeveria re, sepse ne nuk dojmë u përzim politikë. Atëherë do të respektojmë haktës. Ose të na i hek qafe, këto forca destruktive që veprojnë çdo ditë kur panal, ose pasojat kombinimit të shtetit. Zoti Saliu, në këtë drejtim, thatë gjatë të rrjedhës së emisionit, rrjedhës së bisedës në emisionin tonë, që është zbe bukur imazhi i Federatës Futbollit të Kosovës. Është zbe të më, realisht të po. Unë e kesh para një kohë, isha në komitetin ligjor të UEFA-s. Jemi veç 3-4 nga federata dhe gjithë tjerë janë eksternal, ekspert judikaturës. Ke rasti edhe i Spanjës, ke rasti disa shtetet që janë edhe ma demokratike, ma të përparume, nëse që ma demokratike se ne, edhe në ka rasti jo një parë. Por pse do një federatë që tash është e ka kryu emnin më të mirë të mundshëm për një kohë shkurt, edhe ku përshihet me simpati, besoni me simpati nga gjitha shtetet tjera, jo vetëm në aspektin e përfaqësues, por në përgjithësi, pse ndodh thot ka shpejt, me njëherë ka shpejt më prish gjithë kjo imazh. Prandaj unë jam i bindur, po them më njerëz se i takoj gjeneratës të den të marrë natë të nitës, ndoshta për përsëritje, po gjitha etapat e futbollit të Kosovës kanë qenë prezant. Edhe si trajner, edhe si është profesionist, edhe si profesionist në lëmimin e judikaturës, në pranimin e Kosovës në FIFA dhe UEFA, më jep drejt me thonë që këta njerëz nuk janë të vetëdijshëm sa për dëmtojnë shtetin e lemo futbollit. Zotariu, unë besim në shpresë që të zgjidhen këto probleme të brendshme të Federatës Futbollit, që ju thatë që i keni vu kapak dhe nuk do të flisni më për këtë çështje. Me shumë dëshirë do doja që të flasim përsëri kur situata të përmirësohet dhe gjithçka të futet në binare të rregull, sepse jam shumë i bindur që gjithë mendojnë dhe punojnë për avancimin e këtij futbollit, për faktin se jemi në prag të ndërtimit të ëndër që kombëtari jonë është afër realizimit. Po, to marrë një fjalë të fundit, më them, duhet gjithë kuptojnë se takohet kryetari Federatës Futbollit ka qenë targeti kryesor, po ma vonë ndoshta edhe gjithë neve. Unë nuk më rrezikohet karrikja dhe s'u bën kurrë askush, sepse kapi për shembull çantën, edhe jam jurist, avokat, e qelni avokatur pas parës jam. Po do të shërben një precedent jashtëzakonisht i dëmshëm që do t'ja përcjellin fëmijëve tonë. Unë ju kisha drejtu vetëm këtyne njerëzve me tregu, a mendoni hiç për fëmijën tonë, për gjeneratat tona me këto fletësirat përditshme që bëhen. Edhe kështu për përfundim. Faleminderit shumë. Faleminderit Omar. Dhe në pjesën e fundit të emisionit do të ndjekim në bisedë me sekretarin teknik të Federatës së Boksit të Kosovës, Latif Demollin, që flet për kampionatin ballkanik që do të zhvillohet në Turqi nga data 10 deri me 15 dhjetor dhe në cilin do të marrë pjesë edhe reprezentacioni i Kosovës në boks. Me këtë bisedë me zotin Demollin ne ju përshëndesim dhe ju lëmë shoqërimi programet në të televizionit 21. Mirëmbëjtje. Prej 10 deri me 15 të këtij muaji do të organizohet kampionati ballkanik në Antalya të Turqisë, merr pjesë edhe Kosova. Sa janë bërë përgatitjet e duhura për pjesëmarrje atje, në aspektin qoftë përgatitor të përfaqësuesës, por edhe të financiar, sepse ka dhe kostën e vet. Po sa për këtë përgatitjeve na mund lirisht të themi se këta bokserët që do të marrin pjesë janë në formë të duhur, këto kanë dokumentuar në pjesëmarrje që nga shtatori në turnet e ndryshme ndërkombëtare, si në Bosnë, në Gongonar në Shkup, në Adem Jashar në Prishtinë,
dhe në turnirin që ke në Zvicër. Dhe tani nga data dita djeshme jenë përgatitje në grumbollim, jo për të formën e duhur e kanë, po për të pushuar dhe të kenë një ushqim sa i përket kalorik, për të jenë sa në formë dhe të shëndetshëm për këtë kampionat ballkanik. Duhet të cekëm se kampionati ballkanik për parë herë pas 13 vite organizohet në Antalya të Turqisë nga 10 deri më 15 dhjetor si cekt, dhe besojmë që nga ky kampionat së paku do të kthehemi me 2 medalje të arta ose dhe 2 ose 3 të argjenta. Zotë Demolli, me sa boksier marrin pjesë atje? Këtu marrin pjesë me 5 boksier dhe 1 boksiere. Mund të themi se 2 boksier 3 që në cilësinë evropiane këtu kanë dokumentuar edhe në Minsk në garat e lojrat olimpike evropiane. 52 gram do të garoj Bashkim Bajoku, në 57 kg Lotrim Recep, në 63 kg Shpëtim Bajoku, në 69 kg është Patriot Berami dhe në 75 kg Besal Pireva. Kurse në 60 kg do t'jetë Darnjeta Sadiku, ky do t'jetë meqi i fundit i saj në 64 kg, për arsye se viznashëm është kvalifikimet për lojrat olimpike ku 60 kg do të jetë pesha për lojrat olimpike, se 64 kg nuk ka në olimpiadë, dhe besojmë që këto meqe janë të mirëseardha për këta garus, se të gjithë këta garus do të garantojnë në muajin mars në kvalifikimin e parë që të marrë në Londër për të kvalifikuar për Olimpiadën 2020 në Tokyo. Zotë Demolli, kampionati ballkanik gjithmonë po pritet me optimizëm për të fituar në një nga medaljet, sepse i përmend 2 apo 3 medalje. Dhe duket që ka ardhur boksi kosovar në stadin që të mos ketë shumë problem në kampionatin ballkanik. Po kemi në nivele evropiane ku jemi aty 4 ose 5 nivel. Po siç e thekë ju, ne në kampionatet evropiane po mbrim deri te veni 5 dhe kur është gara për medalje aty po stagnojmë dhe po jesim gjithë veni i 5 dhe i 6. Domthonë në Evropë jemi aty, kurse në këtë kampionat ballkanik besoj që CECA do të arrimi së paku 2 medalje të arta, të kemi 2 kampiona ballkanik. Kush presionon më shumë te kush, te cil bokser apo mund shpresohet të Donjeta? Po të Donjeta kemi gjithçysh për arsye se Donjeta ka tani një bagazh ose një stazh në këtë në gara ndërkombëtare, kurse nga meshkujt mund të cekëm Bajokun, Shpëtim Bajokun dhe Patriot Berami që janë 5 në Evropë dhe kanë dokumentuar domthonë veten në shumë gara evropiane. Besoj të këta 2, po mund edhe të Besal Pireva, edhe të Lotrim Recep, po edhe të Bashkim Bajoku që 52 kg është garusin më spaku ka garus, edhe aty do të bëni short mirë, besoj që do të jemi aty në 52 në finale. Këndërshini më së shumti që mund të jetë konkurrent në rrugtim për medalje? Po besoj që Patriot Berami dhe Donjeta janë konkurrent numër 1. Jo, po mendoj që mund për t'i ndalë rrugën për medalje, bulgarët, turqit apo... Po sa i përket kvalitetit të boksit në Ballkan, besoj që përpos Bullgarisë që numër 1 në Ballkan, besoj që ne jemi aty mas bulgarëve si shtet Kosova është ndër rajon në Ballkan, jemi veni i dytë. Këto kanë dokumentuar si në gara ndërkombëtare, si në Maqedoni, në Bosnë, në Bullgari, ku kemi marrë vendet para ka 2-3 medalje të arta kemi marrë. A do të prezantohet Kosova me ndarje drejtësisë sepse jeni vetëm refer ndërkombëtar me amblem të instancave të evropiane dhe botërore të boksit? Po, aty jam i ftuar të ndaj drejtësinë nga Kosova, si do të jem unë, dhe besoj që do të ketë 3-4 gjyqtarë të shteteve të tjera, kurse nëse zbrin numri i gjyqtarëve të tjerë do të ketë nga Turqia 3-4 gjyqtarë, për arsye se është një koqër është shteti i Turqisë. Tanën udhtohet për në Antalya, a janë siguruar mjetët, sepse gjithmonë kur flasim për ngjarje të tilla, themra akilit është baza financiare dhe ju në momentin e fund nuk dini a udhtohet apo nuk udhtohet. A siguron apo jo mjetet? Problemi më të madh e kemi pas dhe kemi ende të mjetet financiare. Deri më tani kemi zhvilluar 29 gara dhe në asnjë garë kemi shkuar me para turnirit. Gjithë ne kemi buhazuar, para ndaj na kthyme duhet të them se ne kemi mbyllë edhe 3 mujoshin e tretë dhe presën kemi deri më sot kemi pritë kistën e 4 të qesin, prandaj s'ka, po besoj që duhet prap, jo besoj po 100% do të gjejmë
në mënyrën alternativë tjetër për tuazim dhe prapë do tuazim parë dhe ne gjithçysh në tonën që gjithçka ne udhtojmë me parë tuazuara, por besoj që deri të kthehemi Ministria do të na jep kistën e 4 të cilën e kemi veç në mbyllur dhe do t'i kthejmë borxhet. Edhe pse kemi borxhet ndaj turnirit dhe mjashtar ende e kemi borxhet e mujit kaluar. Zoti Demolli, faleminderit shumë. Faleminderit nga ju.